Pos Ilir Kumbaros, që Ilir është Kumbaros arratis nga narrati, Londra, ha? Po, a ke informacion? Herën e fundit tashmë në Londër, herën e fundit, do më thënë kur është arratis, ka qenë në Londër. A flitet që është arratis në Kinë, këtë dëgju këtë verzion? Apo veç ja fusin katë? Ai verzion është egzageru pak, se faktikisht ai në Angli ka jetu 10 vjetë me identitet të rrejshëm. Po, një Kosovari. Të një Kosovari që quhet Shacha Shatri, po, që cili ka ndru jetin djeri para 2-3 vite. Që ne kemi boj intervist besoj që do e gjejmë në arkivë. Po, dhe ai numër personal ka qeni këti, komplet identiteti ka qeni këti. I Shacha Shatri. Po, Shacha Shatri, Shacha Shatri, dhe të ja kanë vjedhë dokumentacionin, kur ka qenë në Shqipëri, në autobus, ja kanë vjedhë, sa i ka punu si bukpjeks në Shqipëri, një kohë shkurt. Dhe, para me ndonë, hajnat ja kanë vjedhë në autobus, kurse i përdor, njeri ju i shikut. Për me mbulu identitetin. Dhe njeri zyrtari shtetit, përdor dokumentat të hajnave.